Me daull dhe entuziasm u pritet Dirama në mirëdit. Nga lagja e rerë, ndërtuar pas tërmetit të nëntor të 2019-ës, kreju socialistëve tha se ky është modeli që do të zhvillohet të gjithë qyteti, nëse do të votohet edhe prima ndatë tjetër Ndres Deda. Ndërsa kandidatin opozitës e ironizoi duke përdoru batutën e tij të përhershme. Shumam si ky këtu që thot jam djali mirë dhe e do shkresh popullimin, mua bet kot do më thënë, djali mirë, ne nuk kemi ardhë këtu për të dhënë nuse, e mukur më thonë ky është djali mirë dhe mund s'kam në i modër për të martu, kështu që a është i zoti, a është i zoti, se djali mirë është për vetën e vetë. Kur foli për të gjithë kandidatët e opozitës, u tregua më jashtë. Të gjitha ata djemtë e tjerë që kanë dalë rrugëve për të kërkuar vota për të bërë kryetar bashkie, nuk janë mirë këtu. Mund të jenë mirë këtu ose në një vend tjetër, por këtu s'janë mirë. Vend për akuza pati dhe për Sali Berishën dhe Ilir Metën, për të cilët tha se janë të padëshiruar nga SBA dhe Europa. Çuni! Ramai! Po këtë herë do ikin ata dy përfundimisht. Këta nuk do ikin me fletë. Këta s'flejnë dot. Se këta kanë punë tjera, kanë esabe tjera, dhe ato esabe këta do t'i lajnë në këtë botë, nuk i lajnë dot në botën tjetër. Tjeni sigur. Drejtësia vonon, thot populli, po nuk arron. Unë po ju them, drejtësia këtu në Shqipëri ka vonu, sa mo, ja ka plasë shpirtin gjithve. Po çdo ditë që kalon, e ka i shansë më pak me harru. Gjatë kësaj fushate elektorale, Rama ka zgjedhur që të mos përmendë shkrenën e Partisë Demokratike, Lulzim Bashën, por nga mirëdita e pati dhe një batutë për të. Se Luli higu, po Luli është rehat, shkoj me flejt. Luli në keni gjumë të shi. Luli pret të shi, kur të zgjojnë të thonë, hajde, Luli, se paske qenë tim regull, po ne s'kuptum gjo.